Luiq Shkreli, lindi me 18 shtator 1955 në fshatin Shëngjeq pranë Lumit Buna. Fëmijërinë e kaloi në një kohë vështirë, ku mungonin kushtet infrastrukturore dhe shkollimi kërkonte sakrificë të madhe. Ai kujton rrugën e gjatë që bënte në këmbë drejt shkollës nëpër Baldë dhe Livadhe, duke cilësuar atë periudhë si formuese për karakterin dhe këmbguljen e tij. Studimet universitare i kreu në Fakultetin Juridik të Universitetit Prishtinës, ku pati fatin të studiojë me profesor të njohur shqiptar. Pas përfundimit të studimeve, për shkak të rrethanave politike dhe pozitës së shqiptarëve në atë periudhë, priti disa vite për të punësim. Karrierën profesionale nisi në ndërmarrjen Albatros, ku themeloi dhe drejtoi shërbimin juridik. Gjatë punës në këtë ndërmarrje, u dallua për angazhimin në mbrojtjen e të drejtave të punëtorëve dhe për kundërshtimin e vendimeve që cënonin autonominë dhe zhvillimin ekonomik të ndërmarrjes. Angazhimi politik i Luiq Shkrelit nisi në nivel lokal në komunën e Ulqinit, ku për vite me radhë mbajti poste të rëndësishme publike. Ai ishte këshilltar komunal, nën kryetari i Kuvendit Komunal të Ulqinit dhe më pas kryetari i Kuvendit Komunal. Një nga kontributet më të rëndësishme të tija në pushtetin lokal ishte drejtimi i Komisionit për Artimin e Statutit të Komunës së Ulqinit dhe Komisionit për Artimin e Rregullores së Punës në Kuvendin Komunal. Këto dokumente, bazë të funksionimit institucional të komunës, vazhdojnë të jenë në fuqi edhe sot dhe konsiderohen pjesë e rëndësishme e organizimit modern administrativ të Ulqinit. Në nivel shtetëror, Luiq Shkreli ishte për 23 vite deputet në Parlamentin e Malit të Zi, duke qenë një nga përfaqësuesit më e gjatë të shqiptarëve në institucionet shtetërore. Përmes angazhimit të tij politik në Partinë Demokratike të Socialistëve, ai mori pjesë aktive në procese të rëndësishme politike për Malin e Zi, përfshirë periudhën e referendumit për pavarësi dhe orientimin euroatlantik të shtetit. Gjatë mandatit e tij parlamentar, ai ishte pjesë e komisioneve dhe diskutimeve që lidhen me çështje ligjore dhe qeverisjen lokale, të drejtat e komuniteteve dhe integrimin evropian. Edhe pas pensionimit, Luiq Shkreli vazhdon të jetë aktiv në jetën publike dhe politike. Ai është antar i Këshillit Statutor të Partisë Demokratike të Socialistëve. Përveç politikës, ai mbetet i përkushtuar ndaj familjes dhe komunitetit, duke u konsideruar si një nga figurat më të njohura politike shqiptare në Mal të Zi. Përshëndetje, mirë mbrëma, mirë se takohemi në emisionin Portreti me mua Jonida Trumen. Ne mundohemi që të sjellim histori të ndryshme në këtë emision. Sot me mua kam Luiq Shkrelin, ai i cili jemi mësuar ta shohim përtej ekranit atje në Parlamentin e Malit të Zi, por sot e kam me mua këtu në studio. Mbas pensionimit të tij, ai rikthehet për të na fol për gjithë jetën apo angazhimin e tij politik në skenën e politikës së Malit të Zi. Faleminderit shumë që pranuat jemi së bashku. Faleminderit në ftesën, me ju thonë të drejten, më ramë kur më keni kontaktu me telefon, nuk kam menu asnjëherë, me kanë se tu gjithmonë jam kanë musafir i dëshirueshëm në këtë studio, a më ardha jo se ju më vetë, më gjithë se kam pas dhe angazhime private atje, sepse me knasi gjithmonë vi këtu dhe kem për shka me folë. Kështu që ju falenderoj për ftesën, jam mirë njohës për atë punë, dhe besoj që në ta orë, minuta si kemë të caktuar për me folë, do të mundohna me spjegu disa gjana si bela opinioni gjë nuk e ka ditë për jetën teme personale. Pikrisht, kjo është edhe arsye pse jemi sot së bashku të flasim pak për te asaj që kemi parë deri më sot për Luigjin. Ju jeni mësuar që në televizionin të utat kemi debatet ndryshme saj përket politikës, por sot do të flasim për juve, për pjesën më personale të tuajen. Na tregoni pak, jeni i lindur në vitin 1955. Na flisni pak, ku lindet, si ishte jeta atëherë, shkollimin, vitet e para të shkollës, ku? Zakonisht, femnët i kënë mshe vjetë, e vezdeshta me imshe, ta sharbon kundër tha. Ta shëllë ne, kur kem shku pak në mosh, në moshkujt munone me ka su se si jem. Kam le me një dit shtatorit me 18, në vjetin 1955, Bajagi Lerk, ashtë por e një vetin si me kanë afer djesë, se gjithë ka kalon shpejt. Gjithë ka kalon shpejt. Kam lind në Shëngjerq, në një fshat pitoresk, bukur, afer Lumit Buna,
ati ku jetoj dhe sot. Jam i martuar me bashkëshorten Dilla prej Tuzit, e fisit Berisha, kam 3 varza të mrekullueshme, Donikën, Franceskën dhe Barbaren. Donika gjendet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i temë e cila nuk është për mu shtjelluar sot, specializant i shkencave juridike pranë fakultetit shtetënor të Malit Zi. Franceska e punësuar në shkollën fillore Mark Mësulloviç në Shtoj, profesoresh e gjuhës angleze, edhe njëherit para disa muajve është pajisje edhe me diplomën e profesoresh e gjuhës malazeze. Barbara, ma vogla, është e punësuar në një ndërmarrje private si ndërton të Porto Raj, ka krye fakultetin, një fakultet si ma konë propozua, do shokët mi atër shumë interesant, fakultetin për turizm dhe kultur, me 5 vjeçare, dhe besoj që ka gjithë edhe i punë momentale, adekuate, në bazë të asaj se për çka është e përcaktuar ajo. Jam i krenar me të 3 varzat e mia, të gjitha janë shkollu me 12 vjetë, se tash ka dalë në modë, e me gjithë se për mu nuk ka rëndësi ajo, se nuk duhet dikuj me luvdua se çka i dhe si flet, se me lindje i fitën ata. Nuk mundet ata me marrë dikun tjetër, sa ma shumë me ditë, është mirë, por se e konë këtë 12 vetë i konë krye Shqip, në Lëqin, normalisht, dhe ma vonë atër gjithë se cila ka zgjell aty, por cili e ma kënë që vajzat e mia të bëhen qytetare akademike, këti rrethit ku jetojmë, ma nej të zgjillin drejtimin që pëlqen atyne e jetës të ne. Nuk ishte ndonjëherë impunues apo t'i shtyshnat në jetën e politikës? Ja, vajza male, Donika, ajo gjithmonë, ata jam munua ma shumë mjeshtë, se thoshem nuk i të angazhim. Dhe më ka kritiku gjithmonë. Bëllë je kënë ti se balafaciu me gjithë farë problemesh. Si fëmija përjetojnë situatën e primëve pak mandrësh, si që përjetojnë primët situatën e fëmijëve. Fymje, sharje, tash këndalë mrezhat sociale, statusane, gjithë farë fjallë, gjithë asi, ata i karanuën shumë. I karanuën shumë varzët e mija dhe ka pritëshirë mjelan politiken, ta dyja absolutisht, jo, Franceska është kushtu marshla e martume në Shtoj, dhe ja kushtu e profesionit, si edukatore dhe profesoresh, me të vërtet, jo pësa vajza eme, por çdo nja si hasën ta vesh fjalë të mira për ta kanë. Barbara një ashtu, gjithashtu dhe ajo e angazhu me rreth punët dhe du me i munua me i lanë sa ma lërk politiket. Ja, kanë pas babën bëllë në politikë. Po në vlisni pak, si ishte jeta ekonomike në kohën kur ishit në Shëngjel? E shtirë, jeta ekonomike e shtirë. Po të u ankosha vetë, personalisht, kite me mëvra Zotit, si thonë. Kam lind një familje patriarkale, familje e cila ka qenë edhe e persekutuar nga ana pushtetit, se kem pas do lidhje me si që ka një njoftu një malit Safo Begu, dhe kem për ta, po nuk jem penua për atë punë, kur se kem bon vest njerëzor, gjest njerëzor, ajo nuk ka rrot, kur. Mirë, po ajo nuk ka përcjell. Unë kam lind, si të rësha dhe mas si kam lind, kam pas një problem shëndetësor, dhe kujdesi dhe përqendrimi i krejt familjes, jo veç i babës e i nanës. Po rritit e më gjërë? Ajo kanë, jo, por krejt familja, edhe kushërinia tonë unë kanë të përqendruam që vetë mos me hjek keq. Se prej në Shëngjerq e deri në Shtoj ka 7 kilometra mec. Ka është rruga 7 kilometra. Mirë po, nuk ka 7 kilometra të so me asfalt e me tas, me hik prej makinëve e mos po të shkelin makinët. Por me loq e me balt, e në përknet, e në për livade, pa rëm, jem shu natën 6 sati me kaj konil, a dash me rënë 7, unë tash kur menoj kaj herë, për vetin thëmë, a thonë shte mujtë, se ka mujtë me fjetë në 8 ora, nuk flenë tash para 1, para 2 orët, pas një snatet. E ata kushte ju në kanë, por vetë, po thotë me lejherë, pa morë parasynë shëndikepit që e kam pas shëndetësor në kam, nuk më ka mungu kur gjanë, baba, a munua që mu mos më mungu, si se në qëllimi i ti kryesor, ka qenë se vetë të pajisem me diplom universitare, edhe atër ja duk se aje ka krye obligimin, edhe e ka krye obligimin e vetë, e ka krye jetësor,
sepse masi jam martua, vonë jam martua, për kushtet tona, vetë kam bon dazmen, këtu ka dhe emocione, normal, kam pru nusën, ma kon pru nusën, se atër kon shu të zmorët për nusën. E kon pru në Tanën Mrame, me 31 gusht, e babën e kam rost premtin. Më thënë, ka prit marë nusja, më bala, s'mu, ka shku në spital dhe ka vdek. Kështu që, e lati ja ban që i fi. Kam kërri fakultetin, jam punësua, jam martua, sa i përket punë, se 2 vllaz një tjerë, jun kanë të martu me thmi, ma vonë atër kam shkuar si student në Prishtina si Prishtina. Mune me thonë se në fillim shumë e nënshmume nga, posaçërisht nga strukturat jo shqiptare, por ka pas edhe shqiptarës të cilët ju munduan që me ja ul vleftet Universitetit Prishtinës, edhe unë me plot bindje thëmë që Universiteti i Kosovës, në atë kohë, dega fakulteti juridik, ka pas profesorat të cilët ju kanë të pregaditun që me lanë mësim në Oxford, në Cambridge ose në Sorbonne. Kur nuk mund të arrohet i Fehmi Agani, kur nuk mund të arrohet i Bardul Çavushi, Esat Stavileci, Fehim Fehmiu, e tjerë si sot, edhe mas luftës në Kosovë, kon drejtua skenën politike të Kosovës, unë gjithë ata i kam pas profesora. Krenohem ma gjan, edhe kur po shojmë të ashtë gjysa diplomëve, a janë falsa, si janë thajtë se konë mëri në nivellet më të larta qëtore. Mas fakultetit, nëse mund vazhdoj me ta kryekry, mas fakultetit jam këtu, kam prit punësim që gjatë, bile nuk harroj kurse në vend ku kam konkurua për Albatrosit e vend punët tjetër ku në skandash me nije, kon marrë njarin prej Bjellopolit, dhe kur kam shku më në kupse. Ishte vështirë punësimin atë kohë? Punësimi, si për kanë, si tash. Për shqiptarë? Si për tash. Si tash, po, shqiptarë, po, si po. Atëherë mua më ka përcjell ajo anatema që baba jëtë ka gjujt ushtrin Jugoslavë, a gjuhë me shtet, a ban, e na keni bane, e gjithë për një kanë të ne, ka dalë ka po mirë në punë. Mas si 4 vjetëve jam punësua në Albatros, ndërmarrje në Albatros, së të një ndërmarrje të cila a kanë nivelli intelektual i të punësuarve a kanë në nivel t'ullt, atë një ka konvenua ashtu që mos të kenë si dikush me i kontrolua, sepse ajo kanë në nivel të një ndërmarrjes Metropol Skopje. Ata ka ndërtu këtë pjesën e mboshme të hotelit. Jam angazhuar në punë, ka kalua stazhi praktikantëve, normalisht më kanë nalë në punë, kanë formu shërbimin juridik, edhe në atë kohë më kanë me kanë problemi kryesor e ligjit për punësimet, për ndërmarrje që e ka pru Markovici, si erdhe atëherë në pushtet para se po shkatërrohet Jugoslavia, dhe kam arrit si me kundërshtim punëtorëve e strukturës punësuese në Albatros, me kanë kundrat që Albatrosi të dahet prej metropolit të Shkupit. Edhe aja është jo pëse du më luvdu, por du të me i folë disa fakte, se du të me i ditë dikush disa gjana, se s'kanë gjithë me i ditë, edhe të falenderua aktivitetit të me të shokë që në kanë atë, Albatrosi është bon ndërmarrje e mvesishme, me gjithë se në atë kohë, atë ndërmarrje e konë ndërtua Macedonët prej Ohrit. Mas të borë jam kanë të gjitha postet ullhese të ndërmarrjes Albatros, prej antarit, të këshillit drejtorëve, kryetari këshillit drejtorëve, drejtor ekzekutiv. Me privatizimin Albatrosit, ka marrë në konflikt me privatizues, me do avoketen Hajna Hajduta prej Podgoricet, edhe Dorus, kem shku në lidhen Podgoric, ka marrë në mos marrveshtje me ta tran, me fyemje, me gjitha allë, kam shku i kam thonë, kur mozi, kam nej si këshilltar një vjet, deri një vjet, se kam bon, kam kalua, edhe kam filluar mu marrë profesionalisht me politika, ashtu krye këput në parlamentin e Malitzi, ku jam inkuadruar në vitin 2001, edhe deri në vitin 2023 në shtator, jam kanë pa ndërprerje në gjitha, në 7 legislatura, deputet në parlamentin e Malitzi. 23 vite e 6 muaj më thatë. Si mund t'i përmbledhësh në një këto 23 vite, sa ke arritur t'a përmbushësh qëllimin tënd? 23 vjet mund, sa dash më shkua prej Ulqinit, ose ma mirë në thënë prej Shnirgjit, çdo ditë në Podgoric, 23 vite
nënçmim, 23 vite mosbesim, 23 vite qyre këtë me ka ashtë e ku ashtë anej, 23 vite të cilë për mua ju në kanë tranë. Një anë e medalës. Ana tjetër e medalës është se 23 vite jam kanë krenar për punën si e baj. Se s'ka mujt kush me ma politikisht politikisht ata ma mërmenja se nuk ka njërë pa prekshën politikisht. Edhe kush menon se nuk ka bon gabime kurra atër është në gabim krejt. Kështu që jam kanë funksionet më të larta sa i përket një shqiptarit në parti qytetare, në parlamentin e Malizi, jam kanë antar i këshillit të lartë gjyqësor, në 2 mandate, këta disa pika po i ceki, jam kanë antar i këshillit për mbrojtje dhe siguri, si atë shmu një ndër më të rëndësishme atje, në 2 mandate, jam kanë kryetar i këshillit administrativ, çka nën kupton krejt administrata e parlamentit dhe qeveris ka kalu në përdorë të mija, ku kam përjetua skena të cilat, me të thënë në rejten, edhe familjen ma kontrazua, shokët e misht e të shamirët, sepse me ata të cilë vetë s'ka mujtë më morë vesh kur, ka marrë në konflikt disa herë, junë ullhequ dhe kanë vërdur procese gjyqësore, edhe në fund nuk kam lejua që dikush të ma bajnë një vi në ftërë teme. Edhe sot si po shihni, ala jam në procese, ala mundohen me më gjithë qka kam paracit, tek kam paracit, ndërmarë agjencit e nërëshme, për 23 vjetë, deputet, një logari, një kafenes, kam mund dikush më gjithë se e kam hangër në shpinë dikuj tjetër. Veç me mundem. Kam arrit që me rogë teme, prekët me shkullu të 3 varzat, edhe me bon i jetë normale në katon. Hiç jam i penum, as si jam kanë deputet, as si jam kanë Partinë Demokratike të Socialiste, as si jam kanë kryetari Partisë Demokratike të Socialisteve 11 vjetë me rrallë. Sa i përket nivelit lokal, mas i mura fjale në mune me dhe ta të vazhdoj, se ma shumë më flasën, me thënë nivelin lokal jam kanë këshilltar qysh monizëm. Me i përmen ata, qka konë kalua, jam kanë kryetari i klubit DPS mas pluralizëm, jam kanë kryetari komunës Ulqinit, kryetari i kuvenit komunal të Ulqinit, nën kryetar i kuvenit komunal të Ulqinit, si thoç këshilltar, jam kanë kryetar i komisionit për hartimin e statutit komunës Ulqinit dhe kryetar i komisionit për hartimin e rregullores së punës së kuvenit komunal, ku kam punua me deputet soçëm doktor Ili Shapunin, me cilin në po veçoj ata sepse a kanë kënaqësi me punu me ta, për nuk ka kanë as kollaj me punu me ta. Nga aspekti sepse jem kanë në polet e kundërta të politikës. Nuk më vjen marrë me e thonë atë punë sepse gjithmonë kem hasë në mirë kuptim edhe ai statut alasët e kësaj ditë është në fuqi. Aktivitetet tjera janë shumë të besoj që krejt jeta më ka kalua qysh me 2001 edhe në Albatros në politikë. Edhe për para jam kanë angazhuar, po jo direkt, po qysh me në 97-ën e deri atëherë jam kanë direkt i kyçun politikë. Sa ke arritur që shqiptarët Malit e Ziti përfaqësosh në këtë, në Partinë Demokratike Socialiste, flas jo gjithë shqiptarët, por pjesën e Ulqinit? Vetë menoj i gjanë se kur të ndigjojnë këtë emision, kur të ndigjojnë, ata kanë me thonë, gjemba kësë nga ka animua kur gjanë, këja është kanë me partit jo shqiptare, e tjera, nuk kam vetë të kundërshtarë me ju kalëzua se ku janë ata tash, kupton? Se vetë, nuk ka, kollaj vetë tash me folë për dikanë si sakton, por vetë jam kanë aty, ku a kanë kur adasht krejt populli shqiptar në Malizi. Jam kanë aty kur adasht Malizi, mu shpall shteti panvaru, ku konë votua 13.000 votues në Ulqin. E në Rozhaj, e në Tuz, a ne të gjithë shqiptarë, si mos për pa kanë faktori shqiptarë, zdi Malizi nuk i të kanë sot shteti panvaru. Jam kanë aty kur me 2008-ën, qeveria, të cilën unë e kam përkra, në krye me Milo Gjukanoviqin, ka prenua Njanëshën, pa diskutime, pa kur gja, ka prenua Kosovën. Jam kanë aty, kur me 2017 Malizi është inkuadrua NATO. Jam kanë kryetar i komisionit, se harrova me thonë, jam kanë antar i komisionit për hartimin e kushtetutës parë të shtetit të Malit Zi, të pavarur, ku gjuha Shqipe bëhet gjuhë zyrtare.
jam kanë antar i Komisionit për hartimin e amandamenteve në Kushtetutën e Malit të Zi, ku e kem inovua proceset demokratike në Maltezi. Shtrohet pyetja, sigurisht se nuk janë të kënaqur disa të tjerë, por çka banet aty me 2020 e kënej. Vetë flas për nivelin shtetnor. Për nivelin shtetnor, se nivel lokal jam kanë kryetari i parlamentit, por dihet se kush është barc i funksioneve në nivelin lokal. Unë personalisht e një vetin të kënaqshëm dhe krenar si i përmena, ata s'mundet dikush me i mohua. Kundërshtime ka me pas dhe disonanca ka me pas gjithmonë, se disonancat jonë evolucion, disonancat qojnë për parën, po jo mas marrëveshjet, jo inadi, jo mlefi, jo fyrjet, jo sharjet, ata të shkojnë në rapën, ata nuk qojnë për parën, ata janë denigruse, ata nuk janë proceset cilet janë karakteristik e njeriut, e shpirtit njerëzor, ata janë karakteristik e kohëve të kalume. Gjithë kush kam i gjithë venin e vetë ku do si shkon. Një nej, për pashk, për bajram, ku do si shkosh, gjithë si ciri prej neshe ka venin e vetë. E aty mas mirë shtijet se kush i ka meritat e si ka meritat. Nuk kam jetua kur për levdata, se kam ditë se nuk ka kënë kolaj, por nuk kam mujtë kur mi e prenua. Dhe zë të prenua kur se duhet legimiteti i një shqiptari duhet më kënë përkatësia politike. Jo, aja shumë gabim. Aja shumë gabim. Se na i kemë shtetet shqiptare, ka darë zote, kemë Kosovën, Konshtinë, pëse tash, cili jam a shqiptarë shumë? Si do të bojnë na atë klasifikim? Çka do të morrim si parametër për shqiptarizëm aty kur janë tonë partitë shqiptare? A i si janë pushtet, a i si janë pushtet. Kështu që një ta më konë pegu gjithmonë, jam mundu me luftulla, me kërye nalt, i kam kundërshtua. I kam kundërshtua sepse është një rezultat të cilin s'mund ta përsërisin kush më, se nuk ka kanë kollaj me i dalë kundër Evropës me 2006. Na s'kem ditë çka bëhet. Nuk ka kanë kollaj me 97-ën kur dohet Partia Demokratike Socialiste, dhe aty angazhohen vetë në politikë të rëndësisht, kur Milo Đukanovići dhe Momir Bulatovići bojnë ngaren historike se kush po fiton. Më me pa fitua Bulatovići na s'di ku ishim kanë. Por një aty kam kanë, më thënë, nuk kam pas interese materiale. Për interese materiale nuk ish kalua Ulqinin, kish najnë Ulqin. Kish najnë Ulqin, se po shijet në Ulqin, se kush ka najnë Ulqin, se si akon po hajrin. E vetë, kam shku në Podgoric, 23 vjetë debutet, jam kanë i respektuam, i miruam, edhe sot e kësaj dit, edhe prej aty në si më konë sha nanën shqiptare, pak reagime nga ona e shqiptarëve ka pas, shumë pak reagime, se mësiri konë thonë mire konë ba, kam pas kërcnime prej malsorve, që tash të virrim, tash të bojmë, tash anej, për kanë thonë pritin që tash po vintuz, su kam grunë për i tuzit, sa menoni se po në të frigoni, e tjera. Po në tregoni pak si e shihni perspektivën e Malit të Zi në integrimin evropian. Me qenë se jemi këtu të politika. Disi, të mas jemi të politika, unë thaqë, i ta janë arritjet si i kem bon, kur jam kanë, si kam bon vetë, me kam bon me shokë. Nuk e shoh se prej me 2020-ën, se kem bon diçka ma tepër, se kon bon diçka ma tepër. Kjo integrimet evropiane janë proces i cili më varet shumë edhe prej disponimit Briselit. Ma shumë varet, ma mërmenja prej disponimit të nëse a donë ata të zgjerohen, apo nuk donë të zgjerohen. Edhe me kanë do të zgjerohen. Kush do t'jenë aty? Besoj që Mali Zi nuk e çmoj sa është në rrugë të keqe, drejt inkuadrimit në be, por me thonë të drejtën dëshpërojnë faktet kur lexojnë media se çka ka aty mren. Jo diplomat e falsifikume, jo shpërdorimet detyrës. Mos me fol për gjana bizare, makinë, aksidente kryejave të njërin e tjetër, atër shtrohet pyetje, ata po udhëheqin shtetin? Po pritë sot me mpanol mu diçka ashtu. Ose dikuj tjetër për i Ulqinit ose diçka. Nuk jam fort optimist, me këtë qeveri momentale, nuk jam optimist, për arsye sepse duket që nuk janë taft t'i përgjigjen, tash vetë kam menim jem, se me i thonë dikuj që nuk është se janë taft, por nuk e ka në atë kurajo që e lëp momenti. Momenti është i vështirë, momenti është që
treni, vagoni i funit i trenit për Evropë, edhe çtrohet atër pyetja në fundit, si nuk ka çështje për mua, për ata, por edhe pyetja se a don Evropë më zgjerua jo. Shihen se kur gjë, kanë thonë përpara meno lokalisht e vepro globalisht. Me thonë, situata në terenin global nuk është aq e lakmueshme. Shohim agresionet në rrëshme, dikush gjithmonë don mje trubullua skenën botnore. A nuk më varet prej nesh, pa nuk ka çare pa pas implikim edhe në pozitë të shteteve të vogla, e posaçërisht shteteve ballkanike, që është një sintagm e shkruar nga Kërlezha atje kur e dvesin për etimologjinë e fjalës Ballkan. Edhe gjë në shpjegimin si Ballkan do të thonë shtetet vogla që gjithmonë ngrihen në vetveti. E vërtet. I tash e ka thonë ashtu. E vërtet, fakt. Sa kohë keni që keni dalë në penzion, një vit e ca? Po qysh me legislacionin e funit, mirë po kam nej edhe do kohë. Ashtu pëse u bane do kohë, vetë me nova parë, jo të që ma i parë, po jo, ju në bonë se me 23-in, ja ty me 24-in kam dalë. Si e ndjeni veten pas pensionimit? Me qenë se ndoshta angazhimi ishte ullur pak, është... Si mund ta përshkruani periudhën? Kam menua përpara, kam menua si do të ndikojnë mos angazhimi i vrullshëm, si e kam pas vite me radhë, dhe mund me të thonë me plot bindje para opinionit të gjë publikatis. Hiç nuk mungon ma aktiviteti si e kam pas përpara. Sigurisht se vjen me mosh, edhe bela vjen edhe me lodhje fizike. Bie kur dua, qohem kur dua, shkoj kur dua, mirë po nuk lën zoti rahat thumë, na? Dhe jam i angazhuar edhe në këshillin e drejtorëve të ndërmarrjes komunale, edhe aty shkoj, jo, normalisht angazhimet janë pak më të vogla, por përgjegjësia është e madhe. Përgjegjësia është e madhe se aktet kryesore, gjanat kryesore si ndodhen aty mund duhet me i nënshkru. Jam aktiv ala edhe në subjektin politik, jam antar i këshillit statutor nivel të Malizi të Partisë Demokratike të Socialistëve, dhe më kalon koha gjinin familjar mas shumtit, kem vajzën të tha që kam në Amerikë, më gonë fort se a kanë edhe uladi i parë, tash ajo Barbara më thot, tash e ke vajzën të në Amerikë, thot, se a e gzini i parë. Këtë kem afer këtë. Falënderës. Veti parë më lajmëro tha bab kur delsh prej emisionit. Dal ka herë kura vakthi i gjojës, në herë në peshk, në herë në shpenz, eci kam ramja ka pak, më thonë drejten mushet dita, përmbushet dita. Mune në tanë tash më shku në parlament të me nej, bol jam kena dhe atje. E vërtet. Luiq, falenderoj shumë për të biset, falenderit që për televizionin të UTA u tregove njëri pavarësisht politikës, një njëri i thjesht. Shumë faleminderit ju si më keni ftua, për ne besoj se kurkush nuk do ta marrin për të keq. Më merr mendja se ftesa juaj ka me ngjall interesim si edhe dikush tjetër, me më thirrë se vetë s'kam mujt me ik as prej Radio Ulqinit, as prej Radio Elic, të vetut jam kanë tur si bela ja kam pëmërzit njerëzve, jam shumë i kënaqur si e keni gjetë të arsyeshme me më thirrë në emision. Ju falenderoj përzemërsisht. Edhe unë menoj ata si thot ju se me fol jo pse du me rrit vetin, por kam pas probleme shumë në jetë, të cilat janë mira me i shtjellua e me i asi, por edhe kaq është boll dhe shfrytëzoj edhe rastin të përshëndes gjithë qytetarët dhe qytetarët e komunës Ulqinit me respekt thellë ndaj tyre, uroj shëndet, punë të mira dhe përgatitje nevojshme për sezonin turistik, se Ulqini pas sezonin turistike e pret edhe dimnin ma keq se kur. Besoj që i këta shkurt çka shpalosa, është një letër njoftim i shkurt i imi, të ju falenderoj ju, po ja ullurojmë qytetarëve ta çmojnë. Faleminderit shumë edhe një, shumë faleminderit.
Falenderojmë atje dhe shikuesit, kjo ishte gjitha takimi i arshëm të hënën në orën 8:30. Mirupafshim deri atëherë.